Nana sot me pyeti, moj bi, kur do të vish? Me ka ploj malli, drejt perëndimit, i ke gati të gjithë. Ku do mbretëron një qetësi shurdhuese, vetëm kori i zogjve e thyen heshtjen e brisht. Nan, shikimi yt i kalon në red dhe oqeanin, si zog pranvere, po i hap krahet e mallit. Kam kënaqësinë që këto afër vetes kam Valbona Ahmetin, me të cilën do të realizoj një intervistë për rrugtimin e saj, si emigrimin, rrugtimin si autore, e shumë librave. Faleminderit shumë zona Valbona që gjete kohë me realizu këtë intervistë së bashku. Faleminderit së pari për juve që gjetet kohë dhe me bëni pjesë të emisionit tuaj. Është një privilegj për mua. Ju jeni ardhur nga Kanada, tash po i shfrytëzoni pushimet në Kosovë. A më tregon çish po kaloni në Kosovë? Unë kohëve të fundit pothuajse çdo vit vi në vendlindje dhe sigurisht që e pres me shumë kënaqësi udhëtimin drejt vendlindjes dhe gjithmonë ndihem shumë e kënaqur me familjen time, me shoqërinë, me gjithë rrethin e familjes time, do të thotë me gjithë ata që më rrethojnë. Të nisim pak edhe prej jetës së që është në fillim, ju jeni rrit këtu në komunë të Vushtrës dhe jeni shkollu, keni studiu, madje edhe keni punu një periudhë shkurtër si mësimdhënëse këtu në Vushtrë. Si ka qenë për juve kjo kohë, si e kujtoni? Po, e kujtoj me shumë nostalgji. Unë këtu e kam kry shkollën fillore në shkollën e mesme Muharrem Bekteshi dhe kam kujtime shumë të mira. Edhe pas sa viteve që kthehem në vendlindje, i takoj shoqet e mia, shoqet e shkollës mesme që mbeten shoqet më të mira të mijat dhe sigurisht që kam kujtime të ndryshme edhe ato kam menduar që t'i mbajnë në sirtarin e zemrës dhe asnjëherë nuk i harroj. Jo vetëm në sirtarin e zemrës, po edhe duke botuar shumë libra për Kosovën. Po sa t'ka mungu kjo periudha në Kosovë, që ndoshta t'ka shtyqë me shkruar edhe libra? Kjo periudhë më ka munguar jashtëzakonisht shumë, sidomos në vitet e para, kur kam emigruar në Kanada, se në atë kohë nuk ka pas internet, edhe lidhja ka qenë me e vështirë që të komunikoj me familjar, sepse telefonat kanë kushtuar shumë shtrenjt. Pastaj udhëtimi ka qenë shumë i shtrenjtë, shumë vështirë ka qenë të udhëtoj, se i kam pas 3 fëmijë, biletat shumë shtrenjtë, largësia, mirë po me kohë, nisa edhe u forcova pak edhe tani vi çdo vit edhe kështu. Sa ka kalu një periudhë pa ardhë e gjatë? Një herë më shumti që ka qenë periudha më e gjatë ka qenë 5 vite. Ajo pastaj 4 vite, 3 vite, pastaj çdo vit. Mirë po ka qenë, me të thonë drejtën, një shok i vërtet. Kur ka marrë se në atë kohë nuk i kemi pas këto Viber e Skype kanë qenë më të limitume, vetëm me foto, kur kemi dërgu ndonjë foto, edhe ajo kohë kur ka marrë dhe i kam pa familjen, ndryshimin, do me thonë njerëzve, edhe shpesh herë kam qajt edhe vetëm e kam këthi kukën tjetër se nuk kam dashur me pa familjarët, edhe pse ndoshta edhe ata kam pa ndryshimin tek unë, mirë po ndryshimin më të madh e kam pa te fëmijët që janë rrit, i kam lënë për shembull 5 vjeç, ata i kanë mbush 10 vjeç edhe nga një herë vetëm i kam shikuar. Edhe ajo ka qenë, më thonë drejtën, më ka shoku shumë edhe më ka dhimbë shumë. Po se ka qenë e vështirë edhe përshtatja në Kanada, e dim se është krejtësisht një vend tjetër prej Kosovës. Shiqo, përshtatja në Kanada, unë mendoj që ne si popull jemi integruhemi shpejt, integrimi për në një vend huaj është qelësi kryesor është gjuha. Në qoftë se mëson gjuhën atje integruhesh shpejt, mirë po edhe në qoftë se don të jetosh në atë vend, ti duhet të përqendrohesh aty dhe ti kushtohesh vetes çka don të bësh aty.
Po në qovë se nuk u përqendrove dhe nuk u përcaktove, atëhere do të mbetesh si në hulaj, si me thanë, as këndej, as andej, edhe as njëherë nuk vendus, është shumë e vështirë, edhe pse edhe vetë kam qenë, edhe sot jam, edhe pse jetoj e punoj, ende nuk e kam pranua ta se... Ende dihesh i huji? Ndihem, se di, atje, kur punoj, atje ndihem shumë mirë, me kolegët ata më kam pranu shumë mirë, në rrethin e tyre shoqëror, edhe unë e ndjej veten me ta shumë mirë po sikur zemra më flet këto, nuk e di pse. Çka ka Kosova, diçka që sa ofron Kanada dhe asnjë vend tjetër? Kosova ka shumë çka. Kosova e ka dashnin për familjen, jemi të lidhur ngushtë me njëri tjetrin me familje. Gjithçka që ke nevojë ti mbështetesh te familja dhe te një shoqë apo te një shok apo diçka tjetër që afrohesh shumë lehtë, bisedon shumë lehtë dhe atje njerëzit janë të hujt, nuk e di, ata nuk e kanë ata dojnë punën, e respektojnë njeriu punëtor, serioz, të respektojnë, truajnë, dojnë, edhe mendojnë me të mbajtë nëse je punëtor shumë i mirë po, këto është vendi jëtë, është gjuha jote, është ngrohtësinë, unë e gjej vetëm vendlindje askund tjetër. Këto e tham me shumë shpirt, edhe asnjëherë çdo vit them edhe kësaj vere do të kthehem për gjithmonë mirë, po fillon fëmijët shkollohen, derisa ta përfundon njëri universitetin apo tjetri, apo edhe kështu, edhe vitet i ikun edhe... Mbetesh pa u kthy. Po zona Valbona, a ju kanë frymëzu nështë kjo jetesa largë me shkru për... Po, mendoj edhe... Për librat, romanet e juj që i keni botu... Unë sigurisht jam ka frymëzu shumë, malli për vendlindje, malli për nanën, malli për familjen, malli për atë dheun, për gjithësi poezitë e mia këtë e shpalosin do të thotë këtë mall. Pastaj poezitë për dashurinë, edhe po, edhe ajo është. Flasim pak për librin e fundit, romanin që keni botuar. Apo ndërgëm pak për çka bëhet fjallë dhe si jeni ndjen ato momente kur e keni shkruar, sa ju ka marrë kohë? Nuk kam menduar me parë që të bëj një roman, mirë po kam dashur, e kam pas si një ëndër, edhe e kam ditë që një ditë do ta hedh në letër në një libër, qoftë ditar apo rrethim apo gjitha ato përjetime që i kam pas qysh në shkollën e mesme, në shkollën e lartë, gjatë luftës dhe pas luftës. Kam dashur që të mbesin dëshmi për gjeneratat e reja dhe ta shikojnë nga prizmi i një gruaje, nga këndvështrimi im, i një gruaje, i një nëne, se si unë e kam pa luftën, si unë e kam përjetu luftën. Unë nuk kam qenë, unë jam personazhi, do me thonë, kryesor në libër, mirë po, në fakt është zëri im që e përfaqëson gruan shqiptare, nënën shqiptare para sakrificave, para dhimbjeve, para gjithë atyre gjërave që ka kaluar femra apo gruaja shqiptare dhe gjithë populli shqiptar. Dhe ka qenë një emocion shumë i vështirë, me të drejtën se shpesh herë më ka kthye në kohë edhe nga njëherë jam kthye edhe i kam përjetu sikur për dytën herë ato emocione. Edhe më ka marrë kohë, një kohë goxha mirë, gati 2 vite, edhe pse disa shënime i kam pas që nga lufta, i kam bajt, në pikat shkurta, pastaj ato i kam zgjeruar dhe përfundimisht doli si një roman. Keni qenë ju në Kanada kur e keni shkruar librin, dhe botimin e keni bërë këtu në Vushtre? Po. Si kanë jo në Vushtre. Librin e kam shkruar në Kanada gjatë 2 viteve të fundit. Më ka marrë kohë, sidomos vitin e fundit jam përqendruar me të. Kam dashur të munduhem që ti shkruaj gjithë ato pjesë za jete, pjesë za përjetimi, ti shkruaj në libër, më jam munduar që të mos harroj
asgjë që është shumë e rëndësishme që ta cekur. Pastaj shkova tek librin për herë të parë ja dërgova një shkrimtari, një autori, një poeti, një skenaristi, është profesor doktor Fatmir Terziu, që jeton dhe punon në Londër. Dhe ai, kur e pyeta, ai e mori me shumë përkushtim që ta redaktoj librin tim dhe me shumë kënaqësi. Dhe ai me sugjeroi që të shkoj dhe ta botoj tek shtëpia botuese Ura, që tha se është aty edhe dikush tjetër që merret edhe pak me studimin letrar apo kritik të librit, që do t'ja lëshoj edhe një sy, do të thotë edhe do ta shiqoj me shumë vëmendje dhe do ta punoj me një përkushtim të mirë, ajo një zonja Lumie Thaçi Halili, dhe pastaj u botua tek shtëpia botuese Ura me drejtor Gjim Karadakun dhe përfundimisht doli shumë bukur me kopertinë, me letër, me gjithçka ka përfunduar shumë mirë. Sa jeni krenare që e keni arrit të realizoni këtë ëndër që e keni pas ndoshta prej vitesh? Sa jeni krenare me veten? Unë jam krenare me veten një farë që kam arrit që se libri jem nuk bën fjalë për luftën me beteja apo me pushka, po libri jem e tregon atë luftën me vetveten. Me luftën që kemi përjetuar secili në për familje si person, secili dhe sidomos femrat në për lindje, në për spitale, përballjet me kontrollat e serbit në çdo hap që kemi pas. Për ato gjëra televizionet shpesh ndoshta edhe nuk kanë raportuar apo nuk kanë treguar, mirë po dhe ajo ka qenë një luftë psikologjike, një luftë e rëndë, kisha me thonë, përballjet e femrës shqiptare, lindjet e një nane në duart e femrave shkinat, kisha thonë se mi qujtë sërbe më duket që i përgdheli, edhe në këtë mënyrë unë jam krenare me ata që kam arrit që këto rrethime ti shkruaj dhe ti në një libër, ti përmbledhi në një libër, në një roman që gjeneratat e reja të lexojnë dhe të mendojnë dhe të reflektojnë edhe ta dinë edhe çmimin e lirisë. Se liria kishte një rrugë shumë të gjatë. Edhe shumë të vështirë, mirë po aty edhe në përfundimin e librit është liria në lotët e Gresës, gjitha ajo sakrificë, gjitha ajo mund, gjitha ato vështirësi, gjitha ajo dhunë, gjitha ajo përfundon triumfon me një fund të lumtur, me lindjen e Gresës në liri, me lotin e saj në liri, do me thonë gjitha ajo e kurorëzon atë pjesën e bukur të lirisë. Zina Valbona, ju na treguat pak edhe për qëllimin kryesor të këtij librit, po cili ka qenë mesazhi kryesor edhe në libra të tjerë edhe gjatë gjithë rrugtimit tuaj si shkrimtare? Qëllimi im është, unë personalisht kur shkruaj, posaçërisht poezi, unë e ndjej një shlirim shpirti, se aty kënaqem. Kur e shkruaj një poezi, kur e shkruaj disa vargje, i shkruaj në një moment caktuar, diçka që me frymëzon një dhimbje, një gëzim, një fjalë vetme nga njëherë kur e dëgjoj në televizion, apo kur e lexoj në një libër, apo një rast, diçka që me prek jashtëzakonisht, aty për aty i shkruaj disa vargje, i le aty, pasandej i marr edhe i përpunoj, nga njëherë i le ashtu, mirë po qëllimi im është që të kënaqem, spari me vetveten, që e ndjej atë shlirimin tim, shkruaj vargje dhe në fund i marr dhe i botoj dhe kur i kuriorzoj ato me një libër, atëherë edhe kënaqem, edhe qëllimi im është që lexuesi të paktën në ndonjë nga faqet e librit tim ta gjej veten. Edhe kur dikush më thot, Valbona, e lexova librin tënd, edhe mendova se isha aty,
edhe atëherë për mua ajo është kënaqësi edhe është një realizim i një ëndra apo i një dëshire, një qëllimi që kam pas. Zona Valbona, kisha dëshme marrë edhe një mesazh për juve për të gjithë ata që kanë emigruar dhe por mos me harru vendlindjen, edhe pse e dim që ju jeni shumë të lidhur me vendlindjen edhe që nuk e harroni asnjëherë. Po cili kish me qenë një mesazh për ju, edhe po ndërsa të rinë që tash po e zgjedhin përsëri rrugën e emigrimit. Unë mendoj që gjithë ata që jetojnë jashtë Kosove, pika e parë, mendoj që ta ruajnë gjuhën. Ta ruajnë gjuhën shqipe, t'ju flasim fëmijëve në shqip, se gjuha shqipe është një urlidhse me vendlindjen. Kur fëmiu e kupton gjuhën shqipe, ai automatikisht nëse e dëgjon televizorin apo dëgjon diçka shqip, ai e kthen kokën edhe i intereson. Unë e kuptova, unë dëgjova, pastaj vizitat në Kosovë apo në Shqipëri, duhet patjetër që t'i bëjnë qoftë se mundën, se disa ndoshta edhe nuk kanë mundësi mirë, po gjuha, aktivitetet kulturore, artistike, të jetë e mundshme që ti ndjekun, pastaj që ti mëson fëmijët që të lexojnë në shqip, mos ta harrojnë gjuhën shqipe. Edhe kështu është mesazhi im që vendlindjen mos ta harrojnë asnjëherë, se nuk ka më bukur se vendlindje. Shko në për gjithë botën, kërkoje si vendlindja nuk ka askon. Faleminderit shumë Zona Valbona, faleminderit shumë për kohën, faleminderit edhe që na bëre një rrëfim sa do pak të shkurtër, se ndoshta minutat e to nuk mjaftojnë për të rrëfyer gjithçka që keni ju për të rrëfyer. Faleminderit shumë, kënaqësi shumë e madhe.